Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Mësoj e para se ti e të vonë, ja që fare shkakton plakjen para kohet të shqiptarët. Procesin plakjes është i pashmangëshë, por a i njëkni njerëzi që duken më të mdhejnë në mosh, falë edhe dëmeve që mund t'i kene shkaktuar trupit të tyre. Kjo është një arsue përse edhe aktivitetet tona të përdiqme ushqime dhe jeta jonë mund të ndikujë në shfaqen e njësër problemesh si që është plakja e parakoshme. Kjo është diçka që është padushim nën kontrolin tuaj. Fatkesisht plakja e parakoshme është diçka që përjeton shumica e shqiptarve. Duke që nëse, me është e zakonçme dhe përdiqme, disa që nuk i dini është se duhet të tregojni të kujdes shumë aktiviteteve që q gjumi është një nga faktorët kryesor që mund të ndikojnë në shfaqjen e këtyre problemeve. Gjumi nuk mban vetëm mendjen tuaj të, të shëndosh, ai ndihmon të dukeni më të rinj dhe gjithashtu të dukeni edhe më rinor. Gjumi riparon dëmet që merr organizmi gjatë aktiviteteve të ndryshme që ka gjatë ditës. Ai mund të përmirësojë një sër funksionesh të metabolizmit tuaj. Ai u ndihmon që të keni edhe një rinim më të dukshëm. Pra ekspozimin dhe i lodhjes, ndotjes dhe stresit, kur merë një gjumin e dur, lëkura juaj do tjetë e pregatitur për ditën tjetër dhe do të lehtësohet kështu edhe problemet tuaja në duke. Kjo dërmon lëkurën tuaj, si e që liza më pak të shëndechme dhe ofron frumë e pashmangshme. Mëndoni të bëni të pak të në të tëtor gjumë në mbrëmje, Sigurohuni që të gjithë organizmat tuaj tje në gjithashtu në kontrol dhe të lehte sot një problemet tuaja. Mungesa e frutave dhe perimeve në vakte tua ja ushqimore, du të nëzisë gjithashtu edhe si edhe në plakjes para koshme. Gati 80% e shqiptarve nuk ha në 2 në 3 racione 100 gram shëm e perime në dit, nërsa 72% nuk arin e të ha në fruta mjeftuashëm. Si pas të dënave, këto mund t'je në nëzitë se kryesore të shfaqës e rullave të para. Me gjitha të fruta dhe perimet parandaluj në dëmtimet që shkaktojnë të lëkura juaj nga plakja e parakoshme. Këtë gjë e kanë zirë Akademia e Shkencës dhe Dermatologjisë. Frutat dhe perimet janë në plot të shqyves, si antioksidam dhe vitamina, të cilë ndihmojnë në luftimin e dëmëve të radikaleve të lira dhe mbrojnë në qerezat e lëkurës të uaj duke mbajtru ato më të shëndechme. Disa fruta dhe perime që duen pa tjetër janë në zarzavatën me gjethet e erës të spinaci, Patat e dojnë bla portokalli, specat e kuq, luleshtryve, qega, boronicat, shparaguj dhe kërpullat. Sheqerat dhe brumrat bëjnë të dukeni më të vjetër, ndaj i tregoni të kujdes shumë konsumimin e tyre. Shumë brumrat dëmtojnë edhe për të eritjes të peshës. Ushqimet si buka e barda, kulore dhe patate të skuqura mund të shkaktojnë të gjitha problemen në fityrën tuaj. Kjo ndodhë për shkak sa të orisin maksimum nivelin e sheqerin në gjatë, Nëj duhet të traguoni të kujdeshëm edhe me ushqime që konsumoni duhet të evitoni gjithashtu brumrat nga dieta juaj. Teprimi me shumë mbëlsira mund të qoju edhe në problemet të cilat mund tjena shëqërosja e tepër në lëkurën tuaj. Kjo bën që kolagenit jetë më pak elastik dhe të shkaktohe e parakoshme. Duam ampirja jo vetëm që do jo bëjtë du dukeni më të vjetër në mosh, por do t'ju shkaktohe edhe njësër problemesh në moshë para se të ndizni një cigare, mba një mend se mushkërit nuk janë në pjeseve me e trupit tuaj që pagon një qmim të të dhimshëm. Pirja e duanit bën të duke një më të vjetër dhe shumë më shpejt. Të gjë e ka në provuar edhe ekspertët. Studiuesit krasu antipare të fytyrës të 79 të qifteve të binyakve, në të cilën nga një binyak pinte aktualisht cigare dhe binyaku tjetër jo. Ekspertët raportuan se, Ata gjitë nëse, persona që ty mosnin më gjatë kishin edhe rrula më të shumëta dhe të pa fundme në fytyrë. Plus duani është ingarkuar me kimikatet të dëmshme, të cilat mund të shkaktoj edhe problemet të tira. Pirja e tepër të alkoholit të shqiptarit, si që shërrakia, mund të vërtetoj edhe plakjene parakoshme. Kjo është arsue përse askush nuk duhet të të proj me përdorimin e alkoholit. Shtudimet rëgojnë nësa alkoholi ul nivelin e antioksiduesve në lëkurën tuaj. Kjo shkakton kakton dëme në qelizat të të lëkurës, duke nëzitur e fytyrës, në e saj dhe rullat parakoshme. Gjithashtu alkoli do të dehidratojë trupin tuaj dhe mungjesa e lëngjeve në trup, do të si edhe rulla më të mëdhaja, të cila do të si edhe plakje parakohe. Mbajni në mëndje këshilat që për ju të regojnë, pasi vetëm në këtë mënyrë do të evitoni plakje në parakoshme në trupin tuaj. uaj. Ekspert të regojnë nëse, duhet të evitoni plakin e parakoshme pasi konsumimi i sheqerit është i rrezikshëm, sidomos edhe për buzëqeshjen tuaj. Përdorimi i kunjave të ëmbla gjithashtu i nkarrajoj në bakteriet që të krijojnë probleme të tjera të dhëmbëve. Dentistët tregojnë se ëmbëlsirat jo vetëm që do të shkaktojnë plakjen e parakoshme, por do të dëmtojnë edhe smaltin e dhëmbëve tuaj duke u bërë dyfish më të plakur. Një mëlçi e shëndetshme do të thotë lëkurë më e shëndetshme. Kur mëlçia juaj është duke funksionuar mirë, kjo do të thotë se arrin të largojë toksinat që mund të ndikojnë në lëkurën tuaj. Në qofë se mëlçia juaj nuk është në gjendje të mirë që të përpunojë dhe largojë toksinat nga trupi juaj, do të ndikoj alkoli në këtë rast në plakën e shpejtë të fytyrës. Gjithashtu, përdorimi i alkoolit mund të ndikojë dukshëm, por edhe mishi i pjekur shumë ndikon në shfaqjen e rrugëve të parakoshme mishi i bjekur fort mund të përmbaj hidrokarbure, pro inflamatore të cilat mund të ndikojnë në nëprishin e kolagenit të lëkurës uaj dhe bëni shumë kujdes. Tregoni të kujdes shumë me ushqime të kripura. Kripa këshilohet të përdoret sa më pak tjetë mundur, ashtu si faktorët e lartë për mundur edhe kripa ndikon në plakin e lëkurës. Ushqimet me erës dhe gjithashtu ndikojnë në shfaqin e arullave. Një ushqimi i tillë nuk këshillohet për gratë që janë në prag të menopauzës ose në menopauzë, pasi enët e gjakut në këtë periudhë janë shumë më aktive. Pijet energjike duket sikur janë në të mira për momentin, por ato mund të sjellin rreziqe të ndryshme. Të tilla mund të jenë edhe të prishin smaltin e dhëmbëve. Konsumi i kafes njihet për efektet pozitive që ka. Me gjitha kjo nuk anashkallon faktin për të pasur kujdes me efektet anësore të tyre. Kafeja do t'i bëjë dhe mbëtuaj me njëllat të zezat të cilat duhet të tregojnë të kujdes shumë e pyrjen e saj. Pas i ta dy gjonit këtë video, do juftoj ati bunit laj, like, dhe ta shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tu. Në organizëm pas kultura jone në ushqyërjes dhe për këtë duhet të kemi kujdes të qfaram ose pim, në të kundur të të bëjmë gjithashtu vetën të duket më e plakurë nëse sytë të tua janë në pasqyrë e shpirtit, lëkura dhe dhëmbët janë në pasqyrë e moshës son. Por cilat janë ushime dhe pjet që favorizojnë në plakje në lëkurës, duke bërë të dukemi më të vjetër nga qka mund të jemi. Ariel Ostet, dermatolog me fam botrore e renditje në revistën të një mjekësore të shëndetit dhjetra për e tyre. Të pare në listën janë në mbëlsirat. Shumë është në gjak dëmton tonë kolagenin e lëkurës duke e bërë këtë të fundit, që tonë bas tonifikimin dhe elasticitetin duke kryuar kështu o rullat. Për asive të sheqernave që që në gjak, alkoli ndikon edhe në bërjen e një gjumit të pareatëshëm që ka sjedh edhe në dëmtimet dhe pareati të lëkurës uaj. Mishë i skuqur Shumë persona janë të predispozuar, por efektet e ti në plakin e lëkurës janë vërtet të më dhajat për të minimizuar këshillohet heqja e pjesëve të djegura që përmbajnë personat me dëmtime të kolagjenit. Mishi i kuq, sapo hyn në organizëm çliron radikale të lira të dëmshme kryesore, të cilat mund të jenë dëmshme për lëkurën. Nuk këshillohet eliminimi i ti, tij, por përdorimi në mënyrë të kufizuar. Përdorimi i qoftëve dhe sallamrave mund të ndikojë gjithashtu në shfaqjen e rrugëve për të mos folur për potencialin e shqetësimeve kardiovaskulare që mund të sjellin, këto prodhime përmbajnë në konservime që në rastet të tjera i rritojnë lëkurën duke shkaktuar rrullat të parakoshme. Informacione në këtë video ka në përqëllim informimi dhe gjithashtu do ju bëjnë që tjeni më të këthjedhët dhe zvëndësimi këtyre këshilave do ju ofroj një shëndet më të mirë në duke në të jashtme. Brenda ekspertët këshillojnë evitimin e këtyre ushqimeve përpara se të shkoni për të fjetur dhe mbi të gjitha reduktimin e tyre të, të plot në organizmin tuaj në rrasë nuk doni që të keni edhe shfaqen e dukshme të rrullave. Pas i ta dëgjonit këtë video, do juftoja ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të, të.